është jo vetëm Parlamenti Evropian, por edhe Komisioni Evropian. Nuk është në dieni për udhërrëfyesin e ri të mençëm për vizat. Nuk jam në dieni që ka kurfar kriteres shtesë apo udhërrëfyesi të ri. Por kreu i ekzekutivit Albin Kurti tregoj gjatë se martës se Ministri Punve të Mbranshme Gjeral Sveçla do të udhëtoj në Bruxelles brenda 48 orëve. E si pas kryeministrit, arsyeja udhëtimit të Sveçlës në kryeqytetin evropian është pikërisht liberalizimi i vizave. Nuk është në anën e Kosovës të bëj diçka shtesë sa i përket kriterëve, por duhet ju njoftoj se brenda 48 orëve, Ministri i Punëve të Brendshme Republikës Kosovës, zotëri Gjelal Sveçla, do të jetë në takim në Bruxelles me Komisionerin e Bashkimit Evropian për çështjet të brendshme. Veç për politikën e jashtme, Kurti komentoi edhe zhvillime brenda vendit. E për ngritjen e çmimit të bukës, paralajmëroi masat të ngjashme me ato që u morën për kontrollimin e tregut të naftës. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë është duke e përgatitur një përgjigje të qeverisë sonë, pra kemi vënë tavanin për çmimin e naftës, duhet të shohim se çfarë duhet të bëjmë në mënyrë që të mos shfrytëzohen e të mos dëmtohen konsumatorët e vendit tonë. Krejt këto deklarata, kryeministri i ndau me mediat pasi që përfundoi një takim në Telekomin e Kosovës. I shoqëruar me ministrin Artan Rizvanulli, këtu u takua me ushtruesin e detyrës së kryeshefes ekzekutive të Telekomit të Kosovës, Fakete Kadiun.